بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلندرم الله ونه مدروار ودهم سلوات مي پیغمبرن بكوار صلى الله تعالى عليه وسلم ذن بشوك تتي ذن بتجثة تتسلة تنديكون ذن پاسوين روغن تيرة ديرن ديتن جكيمت پاس تتندروار ولزر ذن موترا مسلمان كدتيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mirë se erdhni në misionin e 56 të radhës të pyetjeve dhe të përgjigjeve të juaja. Shkojmë te pyetja e radhës duke mbështetur të madhët Allah Azza wa Jalla dhe duke kërkuar prej tij ndihmë. A ka kohë ku mund të kompenzojmë namazet e humbura, për shembull kur nuk na del gjumi për namazin e sabahut ose kur jena në udhtim e që kalon koha e atij namazi? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها. كوش فلان مرجومي أبا نوكي دل جومي مفال نمازين وشت فيت ذا نوكي دل جومي مفال نماز أسا هران مفال أهران نمازين كريت لتا فالتا كوراتينا إبين مان كورا كويتانا أبا كوري دل جومي. Të cek a këtë hadith sepse të këtë cek gjumë, këtë cek gjumën kur të del gjumën për namazën e sabahot. Pra, e ra me fjet kur dhe qofë natën, me njetë për me falë sabahon. Dhe, e ke lanë orën telefoni me të thirë. I ke marë se bepet, por të gjitha kanë dështu. Kur të del gjumën, koha sabahot ka hikur. Do të keni parasysh, kur do që të del gjumi, para se me lindjeli, të lindjeli, pas e ka lindjeli, qumë me njëherë. Në shpejtësi, dhe me ramdes. Pastaj nëse është të lindjeli, të zame 10 minuta pa lindjeli, 5 minuta pa lindjeli, fëton farës shpejt, shpejto abdestin, dhe fëton me njerën farës, pa azane, pa kamete, pa isenete, më njërë që mos penzen njëre qatë, po e përfundan para se me linë djeli. Falë, sepsaj cili enzen njëre qatë të sabahot para se me linë djeli, aje kanë zanë sabahon. Ano është në zënë dhe dyjët. Po nëse del gjumi pasi ka linë djeli, prapë qume njëherë, dhe me rabdes, dhe falë. Por ta shëpallë dhe sënetin dhe farësi. Aje qka është ndalushme, dhe që shumë herë bojnë muslimant, në gabim dhe në lëshim është, se kërë del gjumi dhe shofen se ka linë djeli, thojnë namazin a pas ka hikor, gjithësish në pas ka kalu kohë sa bahot, atër pa flejë një sahat, atë dy pra, se gjysore, se një ore, se ma shumë, se ma pak, pa flejë dhe pak, e ta një qohë me të falë, pasi që me kohë nuk po më isha me falë. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Namazin dohet me falë kur bjen men. Tash nëse e shtynë ma shumë, del gjumë dhe të shtynë ma shumë, që tash i gjëna qarë. Që tash i gjëna qarë, ki gjëna. Dere që tash nuk e patë, sepse nuk e ndortane, të se ki ndohër gjumin. Po, ndërsa, namazet e oltarit, edhe kur të bjen men për namaz, e një të gjasë urse për gjumë. Ndërsa namazin e oltarit, thëtë, nëse t'ik dhe një namaz dhe jenë oltim, fatë mirësish, namazet e oltarit të ndryshën për namazet të ven alis, të ati që është në ven, dhe vetë, nuk është oltar, sepse namazet e oltarit, mund të bashkohet dreka me i qindin, qoftë në kohë të drekes, qoftë në kohë të i qindis, po edhe akshami me jacin, qoftë në kohë të akshamit, e qoftë në kohë të jacis. Pastaj, dreka dhe i qindin, mund është me i shkurtuhe nga dyre qate edhe me i bashku, bile është me mirë me i shkurtu, e akshamin e jacin i bën bashkë, gjithashtu por, akshamin, tri reqate,
e jacin vetëm dy recate. Dhe kur e merr këtë lehtësim që na ka lehtësuar i madhi Allah Azza wa Jall, atëherë nuk ka mundësi me tik namazi kur je në udhtim. Nuk ka mundësi me tik namazi kur je në udhtim, por namazin e fal. Thot kam një pyetje deshtat pyes, a lejohet të flas me një djalë? Familja nuk e din, nëse e din, do të më vrasin. Ne kemi menduar me ikë, çfarë na këshillon të bëjmë? Unë këshilloj që ti më tha djalit çka të babajt. Me ardhë të babajt. Pse më të vra? Të përderi se ja vajzë e më shërritur, babajt e din që të lipin djemë. Baba e të din që dhe të martu vajzën e vetë. Spako, me i thënë vajzës, o bi, o i bi, apo dënë me martu. Ose me thënë o i bi, filani ka ardhë, me të kërku. Ose me thënë baba e të nanës tane, e nana jo të me thënë t'ju i bi. Baba pa thëtë filani pa të kërkan. E aji nuk pa dënë me pranu, për këtë dhe këtë arsye, apo pa dënë me marrë mendimin të antë. Pse pjanis një seneve prapt, kur ke mësi mja fillu marë. Pse? Pse mja fillu seneve nga e prapta, nga e, edhe ma vështirë. Edhe në raporte me Zotin, po në raporte me njerëz në tokë. Pse? Kur e ke dyrt, hapëne, gjithësisht e ke rrugën, shko në trakit të derën, djali vetë, ose që ndikanë. Ndë një mësit, që i thimërin ndë një shkus, të babajt, pa e njëri nuk hanë, hanë njerëzaj. Dhe djali nuk ka kusht me kalëzue, që një qike na ka pas lidhe me qika, ka folë, ku ta dihon. Por thjesht, kam të gjohë, e kam pa, më ka thot dikosh, e tjere, se ke një vajzë, dhe unë për të bëj ka bolë për mik, e te, apë më bën ka bolë për dhonër për mik. Dhe lutën Allah, me vletu Zotin koftë hajrë për dinin e juvë, për dynjanë dhe për ahiretin e juvë. Hoxhë ndëruar, deshta të pyes, a kishe pas mundësi me ma spjegua jetë 92 të kaptinës Junës, ku thëtë Allahu i madhërëshëm, sëtë për të shpetojmë ty, për të nëzirëm prej detit me trupin tënë të vdekur, të shërbesh si argument për ata që vinë pas teje, vërtet ekziston një shumicë njerëzish që nuk holumtojnë argumentet tona. Assalamu alaikum. Kjo ajet ka të bëjë me trupin e Firaunit të mallkuar. Si mbas të gjitha gjasave, fjala është për Ramsisin e dytë, Firaunin, i cili ka jetuar në kohën e Musaut, dhe i cili ka luftuar Musaun dhe Harunin, dhe ka tërturuar tërë bëni Israelit, që fëtët. Pasë që fundas Firauni, pasë që Allah hapi detin, ka lej Musau me poplën e ti, ndorë që pas Firauni me ushtrin e ti, o fëtën në të rrugë që është qatë deti kuqë, nga kontinentë Afrikan, në Palestinë, kontinentë Nazisë. O qa? O fëtë Firauni me ushtrin e vetë, edhe po sa dollen popullin më sao të gjithë, Allah e urdhëroi detin dhe deti u bashkua. Shqetësek Allahu në surët Junus, këtë tregim, po edhe në vende tjera. E thëtë Allahu, feljume në në gjike, bi bedenike, li të kune, li men khalfe ke aje, o inë në këthire minë në nësja në ajatina, le gafilun, sëtë dhe të shpetojmë ty, trupin tëndë. Në mënyrë që,
ti ti jesh argument për ata që vinë pas teje. Trupi i Firaunit, po jep me kuptu kja jetë se nuk do të shkatërohet, nuk do të prishet, nuk do të hajnë peshqet e ndeti, nuk do të hajnë insektet, nuk do të zhduket, nuk do të tretet më dhe, por do të ruhani madhe i Allah. Në mirë që ti jetë argument për ata që vinë pas teje. Për këtë ajet koranor, unë kam bërë edhe një punim shkencor të botuar në revistën Argumenti. Dhe kemi sjellur edhe fotografi për Firaunin, se si duket Firauni dhe se ka ardhur deri te zbulimi i trupit të tij dhe si është vërtetuar. Sa ajo është Firauni cilë është fundosur në det. Nga një ekip ekspertësh francez në krye me Boris Bukaj. Cilë rezultatet e cilës e dhe është bëhë musliman. Trupin këti Firauni e ka Egjipti në muzeun kombëtar në Kairo. Dhe i cili shkon në viziton muzeun në një anë, në një sektor të veçantë, është edhe trupi i këtij Firauni. Subhanallah. Dhe ti kemi folur më gjatë, e kjo është tema e gjatë, po edhe kur kemi shpjeguar dhe komentuar në tefsir të gjatë ligjëratave tona javore, surët Yusuf, Yunus, dhe kur kemi ardhur tek ajet koranor, kemi folur në detaje për trup përfundosjen e Firaunit dhe pastaj për ruajtjen e trupit të tij. Mallkimi i Zotit qoftë mbi Firaunin, i cili ka torturuar meqtë Allahut Azza wa Jall. E çdo njeri i cili ma e maltreton, i torturon, e vliat meqtë Allahut, është i mallkuar nga i madhi Allah të bareke ve teala. Shkojmë të pyetja e radhës, selam aleikum, dua që të pyes diçka, a bën që të falemi, që s'mund të dimi disa dorë, po bën, edhe dohet me u falë, me që ata që e din, që atë dohet që e din, që atë të falësh. Dere sa, ti mësesh tjerat. Sepse njëriu, për me fillu me u falë, mundet mrena një kohë, mrena një sekundë, mrena një minutë, mrena një meqlisi, një neje, të nejtë, të dëgjumë do një dërsë, qoftë në odë, qoftë në kërë, qoftë në kafe, qoftë në një shok në dhëtim, apo kasetat se dhja ku dihun, apo më një libre le zanë, apo e tjere, tjere, apo vetë vetiju, medita në natyrë, medita në këtë gjithësi, dhe vini për fundim se, din islam është hakë, Zoti është hakë, Korani është hak i vërtet, dhe se duha të bëhë mëslimani mirë, nëse është mëslimani zbet. Dhe e veç ka dëgjuar më heret, se me qirë mëslimani mirë, duhet më falë. Dhe thëtë pëjë sodi, këmë e njësë më falë. Ose, jo rralë herë ndodhë, në përdekën dhe qënë ti, kër i desë ndonë një dashur, baba, nani, burri, gruja, djali, vlave, tjirë, dhe prej këtë shumë shpirtërisht. Dhe ajë thë tash, këmë janë njësë më falë. Sepse shëtë që jetë nuk qenë ka kur gjo. Jetë nuk është kur gjo, është bera barë me kur gjo. Krejtë jetë dhe këtë dynjaja, është barë azi me asgja. Asgja, sepse së mbetit asgja në këtë dynja. Këtë lën lëqë, këtë lën baltë. Këtë zhgën jenë. Këtë satë që naltë, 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 bëmë, në fundë qëtë poshtë. Atë shtë në dhe mrena barkë cëaj krejtë. Kështë është këtë dynja. Dhe thët, për janë njëse më falë, po nuk ditë do. Në këtë rrasë qame, po ditë mësot me pritë, jo. Qëka të dinë, letë thët. A dinë elhamin, letë thët. A dinë atë e nëhën, letë thët. A dinë kullëvë Allahën, letë thët. Po nëse nuk e dinë asë elhamin, asë asë gjë, letë thët shtatë herë, se Fatiha i ka shtatë ajete. Subhanallah, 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 subhanallah. Ose elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah.
Letë falet me letër, e që është mësë mirë ti, me letër. Tash më din, shkrim lezim shumica popullit ton, e ka pletërën në dorë, dhe me të falet, e ka doftë të lezën atë, kur bjenë ruku, kur qëtë në kamë e manë letërën, dhe me letërën në dorë falet, dhe asë gjë nuk ka të keqe, deri sa të pësohet. Pra, nuk është as pak në regullë, dhe as e lejuar që besa, me thonë, onë jem bokajlë, jam bindur, për me u falur, por nuk po mund t'ja filloj, pa im su doft, i kjo është gabim, gabim i ma. Shkojmë të pyjtje e radhës, kam dëgjuar se nuk bën me mbil pëm are, thonë, që sa po të arri pëma, trashësin e qafës e personit, që e kam bil, a i person vdese. Këto jenë, bestet një, Allah në gjenet që qoftë. Një rast e di, Allah me falë, nëse ka bon, po Allah me ka bo gjithë ditën. Me ka bo gjithë ditën, por ti nuk po e besën, inshallah, por vetëm po e cik, atë që kanë dëgjuar. Kjo punë është haram. Me i besu këty në bestet njive, thashe thëmëve, të paganve të vjetër, është haram, është më katë. Nuk bënd t'i besu këty në gjanave. Allah në arrujtë, nuk bënd t'i besu këty në. Jeta dhe vdekja është në dorë të Zotit, arra është për në Zotit, është të do bësh me shumë. A i mund të ketë edhe ka pak domë, për shumë, linë dësa për, ku hi e saj, ose ere, arome e saj, ose gjethet e saj, ose gjembat e saj, ose dushku i saj, ose ndo një përbërje saj, mund të jetë të domë shme po, por si për, si frët, është shumë i rëndësishëm për trunë njëriut, po edhe për është si ushqim, edhe druni për dorët, për nevojat veçant, abile druni arrës është dru i veçant, shumë i qëpuar dhe i shtrejt, veçant i për pjesë të drunit, të cilat për dorën për armë. Salamu alikum, hoqë ndëruar, unë jam një vajzë 22 vjeqare. Mendoj shumë gjëra, për vetën, najherë edhe brëngosëm shumë, dhe mamë im bashkë me një hoqë, dhe aj i kanë thanë se, i kanë bërë se hire, dhe ja kanë lidhe kismetin me ja, dhe ja kishtë shkrujt një copë të vogë letre, kishtë thanë që këtë të mbaj deri kur të fejohet, edhe një letër që atër ja kishtë thanë që me shtin ujë dhe me pion ata ujë. Me kam gjëna edhe pse ai hoxha tha mami e cilte Koranin dhe e shikante. Dhe të një grua kam shku vetë. Mas pare nuk është në regullë me brëngosë shumë. Qëka dhe në Zoti bëhet, të barëk e vëtala, pa dashtë Zoti, kur gjusë bëhet, la ilaha illallah. Gjithë sendë është ndorën e Allah, të barëk e vëtala. Gjithë sendë është ndorën e Allah. Të faltort, të plëmtort, të magjistart, është haram me shku, edhe me ju besu. Unë nuk pëthëm që kja pa nuk kjetë bane. Unë nuk jam të deklaru asashto, por e di që shëjtani malkuar mundot në gjithë hapsirë edhe di se Allahu pa deshta e zgjë nuk bëhet edhe e ka ndorë gjithë gjë. E tjetër është hoqja cili frynë dhe kënën me Koran, ndërsa tjetër është taj cili thëtë punej me Koran, në realitet, punon me dreqen Allah në arrujt. Të pyjtje e radhës, nëse rastësht të prejkë në e qenë rrugës, duke shkuar në gjami, qëfar duhet të bëjmë, ne atë të prishet abdesti. Jo, abdesti nuk të prishet, nëse të prejkë qenë. Por, do të më ka një kujdet shumë, pas me të prejkë veç me gojë, me gjuhë, se të prejkë me truk nuk ka dërtë.
Më të prek me gjuhë, qeni, sa sasia e dorës e jarkë të tine në të ndyta. Dhe të ndytin qatë tesh ku të prek dhe pasetet me desha tesh ose me lapër më falë. Abdesi nuk prishet. A nëse të prek më pak se kaqë, pravash me majë gjuhës një tro, ose nuk prek me gjuhë farë, për të prek me trupin e vetë, nuk ka dërtë bërë më falë. Ka që për kësa e radhe, Zotë e dinë më së miri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.